një rezultat ka përfunduar takimin e mes të Besnik Bislimit dhe Petar Petkoviçit për çështjen e dinarit në Bruksel, me ndërtimin e ndërmjetësit Miroslav Lajçak. Kreç ka dihet është një takim i thirrur sërish me 4 prill. Kjo do të jetë një prej temave që do të trajtojmë në kuadër të rrjedhjes së emisionit 5, gjithsesi do të nuk do të lëmë ana shikues të ndëruar as temat e tjera që kanë të bëjnë me kërcënimet që vijnë nga Serbia dhe një status të ministrit të mbrojtjes që ka bërë një ditë më parë e ku kanë njoftuar për mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Nacionale e ku janë ftuar edhe ata të cilët kanë përkrahur grupin terrorist të Banjskës. Pra janë ftuar nga Aleksandar Vučić në këtë takim. Do të flasim edhe për një ftesë që një thirrje që ka bënë në seancë Këshillit të Sigurimit të Rusisë për të diskutuar për çështjen e bombardimeve të NATO-s në 25 vjetorin e sulmeve të NATO-s ndaj ish Jugosllavisë, që kishte për pra një ndërhyrje humanitare Aleanca Veri Atlantike, dhe kjo do të jetë një prej temave për të cilat do të diskutojmë në rrjedh të këtij edicioni. Gjithsesi do të flasim edhe për zgjedhjet që sërish i ka përmendur kryetari i kuvendit Glauk Konjufca. Sa i përket çështjeve të debatëve këtu në studio, në pjesën e parë do të debatojmë me Ismet Ibishin e Shkelzan Sopianin për çështjet e sigurisë dhe zhvillimet që kanë të bëjnë me këtë aspekt, e në pjesën e dytë do të kemi një rrëfim për epopen e Tugajinit e bombardimet e NATO-s me Lahi Ibrahimin, që tha këtu në rrjedh të këtij edicioni, por paraprakisht union me titujt kryesor. Takimi maratonik në Bruksel për dinarin, megjithatë Miroslav Lajçak nuk arrin të bindë krye negociatorët e Kosovës Besnik Bislimi me atë të Serbisë Petar Petković që të bëjnë ndonjë marrëveshje. Rusia kërkon seancë dëgjimore në Këshillin e Sigurimit, tem diskutimi ka bombardimet e NATO-s mbi çaqet e ushtarake të Slobodan Miloševićit në Kosovë, reagon ashpër ministria e jashtme Donika Gërvalla. Opozita insiston për zgjedhje, si opsion shohin mocionin e mosbesimit ose dorëheqjen e Albin Kurtit. Nga pozita e kryeministrit u përgjigjet kryeparlamentari Glauk Konjufca, u aritheksuan se janë të gatshëm për zgjedhje. Mali i Zi paralajmëron vot kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Një prej partive në pushtet i ofron mbështetje deputetës që i përfaqëson në këtë institucion. Nisim këtë edicion të emisionit 5 me temën kryesore që ka pas të bëjë sa i përket zhvillimeve politike që është zhvilluar në Bruksel, atje ku kryeministri negociatori i Kosovës, një herë zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, është takuar me Petar Petkoviçin, që është kryeministri i Serbisë në çështjen e bisedimeve me Kosovën. Nuk ka pas asnjë rezultat takimin e mestyre dhe ndërmjetësi kanë bërë të ditur se kanë caktuar një takim të radhës me 4 prill. Takimi i dytë për dinarin në Bruksel ka përfunduar pa ndonjë zgjidhje përfundimtare, përkundërse në tavolinë ishin propozimet e të dyja palëve. Kjo është konfirmuar nga kryenegociatori i Kosovës, Besnik Bislimi. Mendimi im është se këto propozime ende janë shumë largë njëra tjetrës. Ne tentuam të afroheshim, por si duket ka nevojë për një takim shtesë. Ndoshta Lajçak do të ofrojë që ai të mbahet javën e ardhshme. As pas përballjes me homologun Petar Petković, nuk është bërë ditur për mbajtja e propozimeve. Ne kemi dy propozime. Ne dimë se cili është fokusi i secilës palë, por në këtë pikë do të dëmtonte më shumë procesin nëse ne vazhdojmë të paraqesim detajet të dy propozimeve. Për dallim me takimin e parë përfaqësues i posaçëm i Bashkimit Evropian, Miroslav Lajçak, kryenegociatorët i ka pritur vetëm në takim trepalsh. Më 22 mars, Kosova dhe Serbia kanë dërzuar propozimet për zgjidhjen e çështjes së dinarit, propozime që po shërben si bazë e diskutimeve. Do të kthehemi në studio për të vazhduar me informacionet e tjera. Do të flasim për kryeparlamentarin Glauk Konjufca, e i cili ka përmendur sërish çështjen e zgjedhjeve, pasi që po diskutohet shumë edhe nga partitë opozitare, i cili ka thënë se ai është moti i përgatitur dhe i gatshëm për të shkuar në zgjedhje, vetëm se duhet të gjejë një solucion. Për rregullorin e Bankës Qendrore për dinarin, pushteti fillimisht tha se është vendimi i një institucioni të pavarur dhe nuk ndryshohet. Pastaj refuzuan ta negociojnë. Më pas nuk dashën ta bëjnë pjesë të dialogut. Ndërsa sot është hera e dytë që kryenegociatorët po flasin në Bruksel pikërisht për çështjen e dinarit. Përkundërse në tavolinë janë dy propozime prej të cilave do të burojë një propozim i tretë nga ndërmjetësuese. Kryeparlamentari Glauk Konjufca konsideron se vendimi i BÇK-s është i duhuri dhe se nuk ka kthim prapa. Sa i përket
legitimitetit të vetë vendimit është nuk ka kërkush vrejtje, nuk ka kërkush kritika. Pra vendimi është i Kosovës, është i duhuri dhe është ajo që na është nevojitur. Sa i përket kësaj se çfar pasoja ka shkaktuar ajo, ato mund të adresohen se cila. Po të ishte në vullnetin e Konjufsis, vendi do të shkonte edhe në zgjedhje të parakoshme. Ju e dini që unë moti jam për zgjedhje. Kom thënë që opcioni më i mirë është të shkohet në zgjedhje, por tash të gjithë po thonë që është si vjet. Po si vjet, ky vit i ka disa muaj. Unë nuk mund t'ju them sakt se cila është koha më e mirë për të shkuar në zgjedhje, po ju e keni dëgjuar edhe kryeministrin që ka thënë se do të ishte në mbështetje të një iniciative të opozitës sa i përket shkuarjes në zgjedhje. Vetëm do të ulemi me partitë politike dhe ta specifikojmë se cila është koha më e përshtatshme. A është vera, a është vjeshta? Që nga pas lufta asnjë qeveri nuk ka arritur të përfundoj mandatin e plot. Rrjedhimisht në rast se nuk ka vullnet nga pushteti. Kurti mund të jetë i pari kryeministër me mandat të plot 4 vjeçar. Do të diskutojmë tani me Imer Zeqirin që është kryendares i sindikatës së policisë për të diskutuar shkurtimisht me të në lidhje me një takim që kam pasur me ministrin e punëve të brendshme. Zoti Zeqiri, përshëndetje. Përshëndetje dhe juve. A keni pasur një takim me ministrin e punëve të brendshme? Çfarë është diskutuar aty? Po, kemi pasur një diskutim, kemi takim në realitet me ministrin e punëve të brendshme, ku prezent aty në kapitull ka qenë drejtori i përgjithshëm i policisë Kosovës. Kemi diskutuar rreth kërkesave që në takimin para prak i kemi dorëzuar dhe i kemi diskutuar me ministrin e punëve të brendshme dhe në këtë takim prap i kemi diskutuar të gjitha kërkesat që i kemi pas në realitet për policinë e Kosovës, neve si kërkesë të parë atëherë kemi pas për mirësimin e kushteve në përgjithësi, si që janë veshmbathjet, mjetet e punës, mjetet logistike, objektet policore, e të tjera, e të tjera. Dhe rreth kësaj çështje, ministri na njoftoi se janë bërë disa investime kapitale në përgjithësi rreth përmirësimit edhe të infrastrukturës, objekteve policore, pajisjeve policore dhe logistike. Me një fjalë, të gjitha pajisjeve të cilat ju nevojiten policisë për mbajtje të rendit qetësisë publike dhe të integritetit të vendit. Po ashtu kemi diskutuar edhe për kërkesat e tjera në vazhdimësi, kemi diskutuar edhe për çështjen e sigurimit shëndetësor dhe jetësor, e që për këtë në u tha se është duke u punuar në drejtim që të bëhet ligji për sigurimin shëndetësor dhe jetësor në nivel të vendit, po ashtu kemi diskutuar edhe për çështjen e pensionimit të për ligjin mbi pensionimin e policisë të moshën 55 vjeçare, që kërkesa jonë ka qenë e ka hershme dhe ka qenë dhe kërkesa ka qenë që ajo të jetë e njëjtë ashtu si që ka edhe FSK-ja, edhe për këtë qështën e ka thonë se është duke punuar në drejtim, por është duke punuar një ministri tjetër, mirë po nuk është diskutu shumë për modalitetin, mirë po kërkesa jonë ka qenë që ajo të jetë identika ashtu si që ka edhe FSK-ja, edhe shumë kërkesat e tjera. A është diskutuar çështja e rrezikshmërisë për njësitë speciale sërish zotë Zeqiri dhe çfarë po ndodh me këtë aspekt? Po, dëgjojmë, të gjitha kërkesat janë diskutuar, sa i përket çështjes së rrezikshmërisë është diskutuar dhe çështja e aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, ku ne këtu jemi po mendojmë se jemi në realizim të këtyre tri pika, është zbritje pagë, nuk do të ketë ashtu si që ta të dhe ligje edhe gjykimi gjykatës kushtetuese, po ashtu edhe zbritje e përvojës së punës, e cila ka qenë edhe kërkesë të sindikatës, dhe më hanë është gjykimi gjykatës kushtetuese, si dhe gjykimi gjykatës kushtetuese e thot në një paragraf shumë qartë që një drejt e fituar nuk duhet të anulluhet, e pikrisht na vje kjo si drejt e që e kemi pas të fituar, dhe më hanër shtesën për rrezikshmëri, edhe shtesat për punë të veçantë pjesë e stafit civil, e që ministri veç është deklaruar se vendimet e gjykatës do të aprovohen. Dhe përgjithsisht, cila është gjendja e policisë Kosovës, shkurtimisht zotë Zeqiri tani, pra pas shumë këtyre diskutimeve, mund të themi që është stabile e gjithë situata, edhe në aspektin financiar, por edhe në aspektet e tjera? Në realitet, sa i përket aspekteve logistike, neve kemi disa ngecje sa i përket çështjes së prokurimit,
e kemi diskutuar edhe këtë çështje, puna e tenderimit edhe puna e ankesave në organin shqyrtues prokurimit. Kërkesa jonë ishte që këto procedura spaku për policinë e Kosovës, si jemi institucione sigurisë në vend, mos të jenë as të stërgjatura procedurat, por të kryhen ato tender, ato projekte të cilat janë kuadrit policisë, sepse janë jashtëzakonisht nevojshme, dhe si pike do më thonu cek kjo që puna e prokurimit po i zhagit disa projekte për të realizuar në policinë e Kosovës. Mos të haroj të përmendi që është diskutua dhe puna e transportit policisë Kosovës, e që këtë informacion e edhe drejtori policisë, koloneli Gazment Hoxha, se veç që i kanë porosit apo janë në realizim e si për tenderi për disa minibus, e që do të bëhet transporti i policëve për ata të cilët të udhtojnë domethënë larg nga vendbanimi i tyre deri në vendin e punës. Definitivisht, gjendja në policinë e Kosovës mund të themi se deri dikon është stabile, mirë, po kur jemi të përmirësimi i kushteve dhe mirëqenis, u përmend edhe puna e ngritjes së pagës të polici i lartë, kur jemi të polici i lartë, e që edhe ne u pajtuam se aty ka pas një ngritje pagë, mirë, po ne si sindikat nuk u pajtuam se është e mjaftueshme ajo ngritje pagës sa ka ndodhur të polici i lartë, është fjala, për ndryshe, këtu duhet të bëhet një lëvizje. Ne jemi në pritje edhe të realizimit të këtyre projekteve, edhe të disa projekteve dhe disa investimeve kapitale që janë bërë policinë e Kosovës sa i përket atyre mjeteve logistike, infrastrukturës, objekteve tjera, mirë, po definitivisht ne jemi në pritje edhe të përmirësimit të disa kushteve sa më shpejt që është e mundur, e që këtu procedurat qoftë edhe të ligji për sigurime shëndetësore letë përshpejtohet ai ligji, letë realizohet për gjithë punëtorët e sektorit publik, është tepër i nevojshëm, mandej ligji për pensionim është tepër i nevojshëm, për shkak se ne dimë që polici kur del në pension moshën 65 vjeçare ne mbetet me një pension 100 euro. Prandaj, duke i llogaritur të gjitha këto rrethana, mund të themi se ende nuk është ajo pozicioni apo ajo nuk është e kënaqshme plotësisht, apo nuk është e kënaqshme atë sa duhet të jetë puna e mirëqenies në policinë e Kosovës, kur jemi pikërisht të ardhurat personale. Zë Qirit, falenderoj shumë për kohën që ke gjetë lidhur së drejtë për drejtë me ne. Faleminderit edhe juve për interesimin punë të mbarë. Do vazhdojmë tutje, ne shikoj zëruar, do të flasim tani për një seancë që është thirrur në Këshillin e Sigurimit dhe ku të pritet që të diskutohet për rreth Kosovës, pra dhe bombardim 25 vjetorit të bombardimeve të NATO-s. Këtë seancë e ka thirrur Rusia. Bombardimet e Aleancës Veri Atlantike në nështypjen e madhe të presidentit të atëhershëm Amerikan Bill Clinton dhe Shëbas solën lirinë e popullit të Kosovës, që para 25 vjetësh ishin pushtuar nga dhuna gjenocidiale e kasapit të Ballkanit, Slobodan Milošević. Por intervenimi shteteve anëtare të NATO-s për të ndalë spastrimin etnik po vazhdon të jetë shqetësuese ende për dy shtete armike për Kosovën. Serbia, forcat ushtarake të së cilës ishin cak i këtij intervenimi, vazhdon ta kundërshtojë atë, por njëjtë edhe Rusia. Madje kjo e fundit, për këtë të hënë, ka kërkuar mbledhje të Këshillit të Sigurimit, pikërisht për 25 vjetorin e bombardimeve të forcave më të fuqishme ushtarake. Kjo u bë e ditur në faqen e Këshillit të Sigurimit, të cilët e lanë të hapur mundësinë e kësaj mbledhje për sot. 25 mars. Këshilli i Sigurimit mund të mblidhet për një konferencë në pikën e rëndit të ditës, kërcënimet për paqen dhe sigurinë ndërkombëtare. Rusia kërkoi takimin për të shënuar 25 vjetorin e fushatës së bombardimeve ajrore, të kryera nga organizata Traktatit të Atlantikut të Veriut NATO-s, kundër Republikës Federale të Jugosllavisë RFJ-s, gjatë luftës së Kosovës në vitin 1999. Kësaj kërkese i është kundërpërgjigjur krye diplomatia kosovare Donika Gërvalla Shvarc. 25 vite pas, Rusia ka thirrur për sot një seancë të jashtëzakonshme të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, duke tentuar të ngrejë një paralele absurde dhe të papranueshme mes ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë, e cila ndaloi fushatën gjenocidale të Serbisë dhe luftës së saj agresive për aneksimin e territorit të Ukrainës. Televizioni ka kontaktuar edhe me ekipin e ministrës së jashtme Gërvalla, të cilët kanë thënë se ndodhe në New York dhe në rast se vendoset që kjo mbledhje të mbahet, atëherë janë të gatshëm t'i përgjigjen ftesës.
Rada është për të vazhduar këtu me debatin në studio, për të diskutuar pikërisht për këto aspekte të sigurisë që kanë të bëjnë edhe me atë se çfarë deklaroi ministri i Mbrojtjes i Kosovës, pra Jug Maqedonci. Me mua në studio është Kilzen Sopjani dhe Ismet Ibishi, ushtarak. Mirë se vini në studio. Të nderuar. Do nisa me ju, zotë Ibishi, pati një mbledhje në Serbi, pra te Këshilli i Sigurisë Nacionale, e cila u thirr me pretekstin e sulmeve terroriste në Rusi, por që ngrihen dilema nëse është për atë çështje. Janë zakon të akto mbledhje? Po, unë mendoj se mas pakti ose hiç nuk ka të bëjë me çështjen e terrorizmit në Rusi, por edhe mbrëm vet presidenti Vučić që ishte prezent në Prokuplje këtu ku edhe po lëvizin dhe po manevrojnë forcat militare, paramilitare serbe për rreth kufirit me Kosovë dhe kishte mesazhe jashtëzakonisht të pretendime territoriale me të cilat në mënyrë kërcënonte se duke marrë parasysh se faktori ndërkombëtar po e mbështet Kosovën siç është Asambleja Parlamentare NATO-s që Kosova tashmë vetëm pyetje pritet maj që të zyrtarizohet. Është një avancim pra atë. Është një avancim jashtëzakonisht serioz në fushën e sigurisë. Kështu që ne nuk duhet na befasoj ose të merrem shumë se çka thot Vučići. Ne duhet të ngrisim kapacitetet tona, të mojmë nga dëshmëri çdo herë. Mbi të gjitha mendoj që Kosova më prej vitit 2012 është duft të ngrisë kapacitetet e policisë rezervë, që obligon dhe ligji ja provuar në Kuvendin Republikës Kosovës, që dhe sot nuk e ka këtë kapacitet i cili në situata jo të regull të ta qujmë, këto kapacitete ishtë duft të jenë edhe në gatishmëri, jo po a le mo që edhe nuk jenë formue, gjo që ligji për policinë rezervë që nga viti 2012 obligon do të thotë që të krijojnë këto forca që ne atëherë isha në kuadër të qeverisë të Republikës Kosovës dhe është biseduar rreth 10.000 deri 20.000 trupa rezervë policisë. A ka neglizhencë këtë aspekt? Po, mendoj që kjo është neglizhencë jashtëzakonisht serioze dhe tepër e mangët për sigurinë Kosovë. Është forcë e cila garanton shumë, kushton pak, se kemë të bojë, nëse marrë një përkështu një paralele, Serbia ka 50.000 trupa rezervë, kurse na asë një. Gjështë që koste një polici rezervë, ne kemë bo këto paralogari dhe kemë bo dhe reguloret, gjështë që deri dhe kreur e policisë atër në mandat i kom dërguar në Sloveni dhe mobilizu një pjesë të pjeshme të policisë rezervë për të popë në mjërë praktike se sa është rëndësishme policia rezervë për sigurinë e shtetit, për të menagju si që ishte pandemia, si që është tash që do trupa jashtëzakonisht një numër të madhë në e kemë veri, gjo që zvogljohet siguria në mbrënsi. Dhe më thonë, ne duhet të punojmë drejt ngritjes e kapaciteteve tona. Ne e dim, edhe jonë edhe vëzhgues e populatës, brezit kufitar, si që në Metërgovës edhe në Bërvenik i kanë pa policinë, gjithësisht gjendarmerinë edhe forcat që levizin. Po, ne nuk kemë shqetësim dhe risa teritorie, pjesa teritore e Kosovës, integriteti i përgjithshëm është në forcat e NATO-s, ato e prezente, ne duhet mirëme me qështjene në shqe. Zisë Pjani, nëse forcat e NATO-s janë prezente në Kosovë dhe nga Ministri Mbrojtjes ngrihet një alarm i tillë, si duhet trajtuar këtë qështje? Është qështje serioze? Po, sa i përket sigurisë, në parim, nuk e shë shumë shqetsuse, marë për asysh se është një diçka që e kemi po, skenare tillave që kemi po shumë herë, me theks veçantë skenare tillat ose blofat të Serbisë, ku donë me dhonë bërësi posa qërështë para ndodhive të mëdhaja në cilat kalon Republika e Kosovës. E po, para pak dite u aprovu edhe kërkesa, do të të konfirmu
ngritja e statusit në asamblen parlamentare të NATO-s. Shumë shpejt pritet edhe drita e gjelbër për andarsim në Këshillin e Evropës. Pra këto janë do ngjarje jashtëzakonisht të mëdha, në organizata jashtëzakonisht të rëndësishme. Edhe marr parasysh këtu, tash po shohim që Serbia ta zon po ndërmet se nuk është ky veprim i vetëm ose veprim i izolum i Serbis, po është në vazhdën e shumë veprimeve. E pa në para disa dite kure proklamun apo e bon publike projektin 5.000, kë 5.000 forcave speciale. E pa në para pak dite do të pat edhe prezencë ose afrim shumë të afër të kufi të pjestarëve të Republikës Serbis, për kundër faktit që ajo u dëshmua dhe u faktua dhe me video, pra nuk pat farë dyshimi ato. E pam këtë mbledhje në Këshillit Sigurisë së Serbisë, e cila u mundu të shitet kinse ndërlidhet me sulmin terrorist në Moskë, dhe pse, si që tha dhe kolegu i Bishi, pra nuk mund me pas ku farë ndërlidhja, jo, sepse nuk ka kur farë asgjë që ndërlidhet që kish me cenu në ndonjë formë sigurinë e Serbisë. Marë parasysh edhe pjesëmarrësit në atakim, po shihet që... E këtu desha t'ju pyes, pra, tek pjesëmarrësit, sepse Ministri i Mbrojtjes i Kosovës ka ngrej alarmin për pjesëmarrjen e shefit të brigadës 72, pra të parashutistëve. Qëfar të thotë kjo, sepse pyetjen e njëjtë do t'ja bëja edhe zoti Bishi më pas, për të marrë edhe një opinion edhe nga kë. Po gjitha këto ndërlidhen prapë po tham me tentativat e Serbisë për me në çfarë do forme me inskenu situata që kishin me e tregu situatën e sigurisë në Republikën e Kosovës si të brisht dhe të paqëndrueshme, marë të ngjashme edhe me ata që e kemi pa të zonë në shtatorin e vitit kalum. Pra përmes grupeve insurgency ose që në Shqip që i depërtojnë pa u vrejt, pa u identifiku se kush janë, pra të kryesisht janë pjestarë njësive speciale të një shteti tjetër, skenar që kemi po dhe në Ukrajinë, shumë raste, e në shumë vende tjera, pra ata Little Green Men që ju referojshë në Ukrajinë, pra njerës të pa identifikuar, po realisht... Pa specializuar për misionet e tila. Po, sakt. Këta po dojnë me tregu, të pakten me dhonë një të pakten sa beshohëne, me i tregu të pak të në partnerve tonë, që na jem gjendje me bo dhe këto, mirë po përdoj me kanë djemë mirë, për kunder faktët që i ke mundësit dhe ke muj me bo, në se qenë ko, nuk përbojmë. Aja është e mundshme kjo, realisht me ndodhë, nuk e shëtë në mundshme, marë për asyshë se për kunder që kemi ngritje të jashtëzakonshme të gatishmërisë zyrtarëve tonë policorë në veri, pra vigilenca është në nivel jashtëzakonisht madh, kemi edhe shtim të theksum të trupave të KFOR-it në Republikën e Kosovës. Mos harrojmë, kemi disa porosi të qarta prej partnerve tonë, që kur të është në pyetje cenimi i sigurisë dhe suverenitetit të Republikës Kosovës, ata e kanë jashtëzakonisht seriozisht, që është e mbrojtjes të sigurisë dhe suverenitetit, marë parasysh edhe këto të fundit ku i patëm të zonë Kushtetet e Bashkuara të Amerikës edhe ndritën e gjelbër për blerjen e 200 e diçka Javelin e raketave, ose Gjermania para pak dite erdhë dhe një kontingent i armatimit bler ose pajisje ushtarakët blera nga Gjermania, ku edhe gjitha këto janë porosim. Edhe e fundit këtë deklarata e ndim sekretarit shtetit Amerikanë, që këja jashtë akon ishtë i qartë dhe i drejtë për drejtë me Serbinë, që dhëtë me pas kujdesë. Për qenë me konkretë, zotë i Bishi, në teknikat ushtarake, që farë të thotë brigada parashutistëve? Po, thuj se se cilë nga njësit kanë rolin e vetë, dhe veti takoj forcëve aerore si e prorë. Pra të hirë kryetë, pra si profil, po, si profil. Sa të rëndësishme janë për një ushtri, që farë mision është krye? Ato, dhe me thonë, tendencët jënë për hudhjen e forcave në prapavit të anmikut. Por, në rastin konkret, unë të pas parasysh, dhe si që tha dhe prej kolegut, jënë kur forcat aleate, në këtë rast, NATO dhe forcat tona jënë prezente në tërë teritorin. Kjo mundësi nuk ekziston, dhe thotë. Kjo është një demonstrimi forcave të tyne, sidomos tash e dim që
së funi kanë jënë importu edhe shumë dronat cilësis lartë nga Kina, Serbia, do më thonë, në përmes shtetit tretë, se kom përcil strategjit e armatimit të tyre, gjo që krejt kjo bohët me në që të monë në presion faktorin ndërkombëtar edhe një mënyrë të ndikoj në vazhdën e bisedimeve politike cilat po udhëheqen, kënse nëse ajo dështon, ndodhë diçka tjetër, por prapë thëmë, këthejnë nga ajo që ne dhe këtu me të vërtet jo se du të zvogloj shqetësimin e populatës dhe populatës Kosovës, por është realitet që ne nuk duhet të kemë asë një loj frige se nesër mund të ndonë një ndërhyrje. Në këtë sens, pa do t'ju pyes, sepse ishte e përmendur se Sopiani ditë më parë, kryeministri e publikoi një video të forcave FAS, që njësi speciale të Serbisë që ju afruan kufirit të Kosovës, ministri i mbrojtjes, pra nëse është situata e tillë, a ka arsye për të bërë pra informacionet të tila, për të dhënë informacionet të tila? Apo është luftë speciale mes Kosovës dhe Serbisë kjo? Do të thëmë ma te për ajo. Do të thëtë, kjo ma te për më të plasë për një luftë speciale, demonstrimi forca për rëdhë kufirit, cilën vetë qytetarët po e lajmërojnë ko paskohë, po i nqizojnë, po i shofin ata të brezit kufitarë. Po thëmë, ne në këtë, në të rëthona, duhet të besojmë plëtsisht faktorit ndërkomtar të forcave të këforit dhe NATO-s, por pa tjetër që të ngrisim kapacitetet tona mbrojtse dhe si pas vlerësimeve që ato ditore bëhon nga eksperte e NATO-s, të jemi nga dishmëri po që deshtë na gjithë jemi ata që do të mbrojmë venin, se asë një herë ma qizme Vučićit e Miloševićave tjerë nuk do të shkelin Kosovë. Ajo është një realitet që krejt ata qytetarë normal e kuptojnë këte, por politikat e ty në shëveniste jënë të njohun edhe po vazhdojnë në gjenerat pa gjenerate të kanë apetite tila edhe ngrisin shqetsimin të qytetarët, gjithë që i siguroj që nëse mund them këto 25 vjetë që i tako i kse fushë sigurisë nuk shoh ven për shqetsim, por te organet tona shoh që duhet ketë një mobilizimi tërë që tash në veri të demonstrojmë një afërsi ose të kemë një mobilizim gjithë spektrit shtetëror që edhe kroha siguristët të ndërtojmë, zhvillojmë edhe atë pjesë të Kosovës, qytetarët e atje që të ndihen me të vërtet të relaksum të sigurt me forca tona gjithë që se mohoj duke parë parasysh edhe e prorin që kemë atje vetë në lëshani me ata me atë njësit policisë në shkëllqyshëm. Unë kom pas rast si zavesë minister atëherë të vizitoj sa herë ato komuna në veri. Gjdo herë kanë qenë gjëgënym me atë policisë që ka qenë atëherë në veri dhe gjdo herë kanë kërku në ndryshimin e ty në gjithë që është interesant. Kurse tash njërë jo zyrtare, jo publike shumë e mështesin policinë tonë. Po qka kisha dash si mesaj të apeloj të organet tona që tash në krimin e njësive të reja në atë pjesë të merën dosje edhe të qase njerës me dosje të pastërta se atë herek në kanë pru me regjista caktum edhe njerës të ures edhe të mupit sërb dhe ata njerës jenë deshat herë. Do ju pjesë sërish specifikik specifikisht për atë se çfarë duhet bëjnë, pra organet tona, mirë, po zoti Sopiani, fakti që ministri i mbrojtjes zjerr informacione të tilla që duken se janë të natyrës inteligjente, a flet për, le të themi, fuqinë e organeve të sigurisë Kosovës, të inteligjencës për të depërtuar brenda këtyre organeve dhe për të marrë informacionet brenda takimeve të tilla? Po na nuk kisha më komentuar shumë në këtë rast specifik, marr parasysh se nuk e di mirë, por ka shumë raste që dëshmojnë që organet tona të sigurisë gjithmonë kanë qenë në krye të detyrës edhe kanë krye punën e vetë. Zakonisht
me suksese jashtëzakonisht të mëdha, edhe këto e kemi pa, do të thotë, po tuaj se në të gjitha ndodhit me tekst veçanë këto viteve të fundit. Tash, vetë fakti që i përmenden emna të pjesëmarrësve në një takim të nivelit të tillë, takimi i cili paktën sa më kam mujt me pa, unë nuk ka qenë ndonjë video apo foto që ka dalë media nga ai takim me ditë saktë se kush kanë qenë pjesëmarrësit. Madje është lajmëruar shumë, pra është bërë në heshtje. Pra i bjen që organet e sigurisë të Republikës së Kosovës janë në kryerje të detyres edhe atë edhe kanë bashkëpunim bëgjit mirë edhe me partner ton cilët i kem alea ton. Po, qka po, sa i përket organet e sigurisë, kisha me theksu një fakt që unë e vlerësoj që organet, institucionet ma kompetente në Republikën e Kosovës, të gjitha fushave janë organet e sigurisë dhe për vetë faktin se nuk kemi pas vazhdimësi prej strukturave të ish Jugoslavisë të azom dhe është ndërprej rrjedha. Policia Kosovës është kriju e re, pra nuk kemi pas vazhdimësi prej ish policisë që këtë probleme kam pas gjitha shtetet në rajon, edhe e dim se qëfar polici kam pas, si kam funksionu. Njëjtë është me agjensinë e inteligjencës, e cila po ashtu është kriju prej zeros, prej fillimit, njëjtë e kemë me FSK-n, ku kemë pas shkputje, do të thotë prej në gjitha fusha tjera, ku nuk kemë pas shkputje, të azom në arsim, në drejtësi, po e shojmë që kemë probleme edhe po qalojmë në shëndetësi, e kështu me radhë. Pra, për vetë faktin që janë institucionet që janë kriju prej fillimit, janë trajnu prej njerëzve ma kompetent, prej partnerve tonë kryesor, i bjen që e krymë punën e vetë, edhe e kemi pa për ditë në shumë rastë që i ka ndalë zotë punës. Dhe zivishe në sensin e ruajtës dhe rendit dhe qëtësisë publike. Qëfar, si du, a janë, le themi, sjelit e organën sigurisë Kosovës kompetente, pra për kitë azime situatat aktualisht? Po, plëtsisht, si që thash, jëmë, do më thonë, shumë informum për situatën në veri, që definitivisht ne kemë një polici mirë të trajnuar, mirë të pregaditën, e cila komunikon me populatën atje, ofron siguri, asaj populatën gjithë që ka mungu për para, është nëllë krimi që ka qenë jashtë zakonisht prezent shumë fushat ndryshme, normal që këtu është mirë që të publikohen konkurse me kriteret, si që thash, verifikimit të së kaluarës dhe organet të mahershme në asë një mënyrë mos të implikohen në fushat të sigurisë edhe të bashkangjitën njësive tonat të sigurisë në veri, se është nevojshme që tjetë edhe minoriteti normal ku edhe shumica sërbe është, por me kriterë dhe regullat cilat gjdo shtetë i aplikon me përzgjedhje të njerëz të rive, të devotshëm, me një dosje të pastër, edhe se i përket thash forcave është jashtëzakonisht e nevojshme, po e thekse edhe njëherë formimin e policisë rezervë shumë shpejt, njësit në helikopterve, njësit kërkim shpëtim urban, dhe shumë forcat tjera cilat jënë të nevojshme. Por, njëherit edhe të mobilizimi i tërë spektit shtetëror në plëtsimin e zhbrastiva që jënë normal se atje, si që dim, ka pas një vakum të funksionimit të pushtetit lokal, gjithë që tash, si që dihet, një arësëja edhe shumë drejtori tona të atje, po veprojnë, po pregadisin prej shenjimit të rrugve, sheshëve, e fshatrave tjera, gjithë që nuk po hasë në kurfar pengesën nga populata atjeshme, gjithë që të regonë se mund të jemë optimistët, nuk do të ketë probleme të mbranshme. Se për këtë tendinceve për destabilizim nga Serbia, ne ato duhet të jemë dhe do të jemë, sigurisht do të kemë fështërsi tila, po do të jenë menagjuar ato pas parasysh që qështja teritoriale neve zduhet nga brengosë shumë.
Zë Sopiane, dëshë shtonit? Po, desha, se është një diçka, të pakten që kam vrejtën e, marë për asyshe dhe ndodhit që pëndodhin në Serbi dhe për rrëth Serbis. Se unë të pakten ka indicje, të pakten si pas meje, që Serbia gjitha qëto veprime që po i përdor karshi Republikës Kosovës, po më doket nga njerë që po i bën këto blofa për me tërhjek vëmendjen karshi veprimeve të drejt për drejt dhe vërteta që po i bën në Malzi, sepse Serbia veç po e fiton Malnezi. Këtu desha që pjus espetë e kjo është shumë rëndësi, e këta po dojnë me e mbajt vëmendjen këto për me funksionu atje të pavrejt shumë shumë. Mos të harrojmë po flasim për një vend që është antari NATO-s, dhe na po e shojmë Malnezi dita ditës që është shumë ma i ftofur edhe po largohet nga NATO dhe nga partner tonë. Në fund, pra, pyeti këtë pata, zë Sopiane, sot është karë informacione se Mali Zi në Këshillin Evropës dhe të votoj kunder Kosovës, për antarësim Kosovës. Pra, qëfar pëndohë, ka përshkon rrida e Mali Zi, pra, në këtë aspekt? Po, në po e shëtë Mali Zi si njëni prej sukseseve më të mëja që e ka Serbia saj për këtë projektit saj për botën Serbi. Edhe e ka shumë ofër realizimit të ati suksesi, sepse nuk do habitem nëse për shumë pak vite, do e shohim edhe ndo një referendum në Malzi, ku do të votohi për bashkim në ndo një form, qoftë federate, qoftë ndo një form tjetër organizimi, të Malzi me Serbinë, dhe kjo do t'jep të për herë të parë qasje të sigurt Serbisë në Adriatik prej mas luftes, do të prej viteve të fund viteve të 90-ta. Edhe kjo do t'ja mundësoj Serbis që të vazhdoj projekt në botës sërbë në Bosne. Sepse ata në Kosovë e dinë që nuk është që kanë me pas farë suksesi, përshkak se në Kosovë... Por është interesant pra, Zë Sopiane, në Kosovë themi që nuk do t'kem farë suksesi për faktin që janë edhe misioni NATO-s këtu dhe popullësia është shqiptare. Por Mali Zi është antari NATO-s, pra, si po ka sukses atje? Probleme është se është me të artë keqë edhe fatkesia e ma e madhe në këtë është kur një shqiptare ja u ka qelë, ja u ka hapë dyrtë. Edhe shqiptari është taj që ja u ka kriju mundësit edhe ja u ka shtru terenin. Sepse më starroj Malzi, përqindja e popullësi sërbë është jashtëzakonisht e madhe. Edhe po flasim për një vend që i ka 600.000 banor. Do të dhëtë kur i ki 30%+ sërbë. Dhe i ki edhe 30%+ që janë... Të tjirë. Të tjirë, që edhe nuk kanë ndë një afinitet të veçan dhe i shtetit Malzi, po i bjenë që mundësit i kanë njërë zakonisht moja. Për kunder që në Republikën e Kosovës se kemi një homogenitet shumë theksum, në është ta matë theksumi në rajon, përveç Shqipëris, e vetë nga Republika e Kosovës e ka popullësin homogene, ku i kemë 93-94% falë, i kemë shqiptarë, etnik. Pra, për këtë e kanë shumë probleme po asë farë suksesi në Republikën e Kosovës, po ata pak të nëne i kësha rekomandu partner tonë, që me pas kujdes se qka po ndodhë në Malzi dhe qka pritet me ndodhë në Bosnje, sepse këto mund t'jenë edhe si që po shijet pak të nëzi pas me e janë gjitha tendenca që me e tërhjek vëmendjen në Republikën e Kosovës, ku pritet me pas mas pak t'i sukses projekti botës sërbe, edhe me i kry veprimet atje ku suksesi është i potuaj se i garantum në Republika Sërbska në Malzi. I vishë shkurtimisht në këtë sens, a ka tendenca të fshehje së dorës pra të Sërbis për të kryer këtë që e kanë mision botën sërbe në Maltëzi, si që po dhe Sopiane dhe në Bosne, duke e koncentruar vëmendjen kryesisht në Kosovë, ku dijet pra që edhe aspekti etnik është shumë i vështirë për të ndëpërtuar. Pra, unë mendoj dhe jem sigur se komuniteti shqiptar atje që është edhe pjesë e qeveris, lunë rolin këq, nëse, po dhe thëmë, pjesa e qeverisë që i takon komunitetit shqiptar atje nuk i impshtet këto tendencat të politike sërbe, atëherë mësia zvogluat mësëm që nuk do të egzistoj, se edhe NATO ka mekanizma që të ti stopon këto nisma, cilat sigurisht, si që tha kolegu, këto jenë sigurisht dëshirë dhe kërkes edhe etike t'yne, se kishtë në marrit shumë në këto rrethona Serbia, po
kish realizu këtë projekt, por jam optimist që opinioni NATO dhe pjesa e qeverisë shqiptare nuk do t'ju bashkohet në të nisma cilat edhe neve në këshillin e Evropës do t'ishte një zhgënim i madh nëse ata vazhdojnë të qëndrojnë e mos mbështesin Kosovën në një mision aq të rëndësishëm për neve si shtet. Ja, zëti Biqës të Sopjani, pa ndërri shumë për kohën që në të stesën e këshme. Do vazhdojmë tutje, ne edhe do vazhdojmë pikrisht në këtë qështje pra që ka të bëjmë e këshillin e Evropës. Partia aktualisht në pushtet, pra në Malin e Zi, ka paralajmëruar vot kundër antarësimit të Kosovës në këshillin e Evropës. Partia Demokratike Popullore që ka deputetën e saj Maja Vukčević si kryetare të delegacionit malazes në Asamblejën e Parlamentare të Këshillit të Evropës, votën kundër e ka paralajmëruar përmes një deklarate të publikuar gjatë së dieles. Për kraja plot, është shprehur nën kryetares së partisë Maja Vukčevićit, kryetari delegacionit malazes në APEC që të votoj kundër pranimit të ashtu quajtërës Kosovë në Asamblejën Parlamentare të Këshillit të Evropës, thuhet në këtë deklarat. Partia ishte pjesë e Frontit Demokratik, tashmë të shpërbërë që njëj për qëndrime pro-ruse e pro-sërbe. Vazhdojmë pikërisht në çështjen e dialogut për të diskutuar shkurtimisht me Enver Bytysin, profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare, të cilën e kam në linjë të drejtë për drejtë. Zoti Bytysi, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit për kohën. Një takim sërish pa rezultat në Bruksel. Ka indicje që mund të ketë një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë në këto rrethana? Së pari duhet të them që ky takim përfundoi pa sukses. Të dy palët ishin larg njëra tjetrës në qëndrimet që paraqiten. Opsionet janë paraqitur para dy ditësh, natyrisht nuk dihen propozimet konkrete. Por sot negociatori për Kosovën, zoti Bislimi, deklaroi se Serbia dhe Kosova nuk u morën vesh lidhur me përdorimin e dinarit në territorin e Republikës së Kosovës. Mendoj dhe besoj që do të gjendet një zgjidhje. Qëndrimet qëndrojnë ende larg njëra tjetrës. Jam i bindur se Serbia kërkon që në përmjet të dinarit të shpalot një loj sovraniteti në Kosovë, por kjo nuk do të kalojnë, nuk do të pranojnë, nuk besoj që do të pranojnë edhe faktorin ndërkombëtar, ndërkohë që ndonjë lëshimi në procedura dhe në mënyrën e implementimit të vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës, është e natyrshme që mund të bëhet, por në lëshime në zbatimin e kushtetutës e Republikës Kosovës, mendoj që nuk do të ketë dhe nuk duhet të ketë. Prandaj dhe palët që ndrojnë larg një tjetrës. Ndërsa njëra palë Kosova kërkon me çdo kusht zbatimin, qoftë edhe në mënyrë me hapat të ndërmjetëm të nenit kushtetus të Kosovës, të Republikës Kosovës për përdorimin e monedës, euro, Serbia kërkon që të vazhdoj pa fund përdorimin e dinarit, jo se me këtë mas Serbia mund pretendon të rregulloj jetën e sërbëve në Kosovë, por pretendon të dëshmoj se Kosova nuk është ende një shtet i pavarur dhe sovran. Dhe profesor, kjo është një dilema dhe lufta që zhvillohet midis dy partive. Do t'ju pyes për një çështje, insistimi i ndërmjetësit pra për takim të sërishëm me 4 prill. Çfarë flet? A është presion për të arritur një marrëveshje dhe cili është interesi këtu? Sigurisht që zoti Lajçak ka bërë dhe vazhdon të bëjë presione, sidomos mbi Kosovën, me qëllim që Kosova të lëshojë pemë, por unë besoj që pala e Kosovës nuk do të pajtohet me asnjë opsion i cili cënon ligjin dhe rendin kushtetues në Kosovë. Ndërkohë që sigurisht që hapat të ndërmjetëm dhe procedurat të ndërmjetme mund të pranohen me qëllim që vendimi të zbatohet pa patur pasoja në jetën e qytetarëve. Dhe Republika e Kosovës, qeveria e Republikës Kosovës e ka për detyrë institucionale të kujdeset që të mos shkaktoj të dëme të popullësia, të qytetarët e Kosovës, edhe të pakica sërbe kur merë dhe zbaton vendime. Por ama vendimet do të zbatohen dhe jam i bindur që qeveria e Kosovës nuk do të rriqet. Mos të rrëheqja e qeverisë Kosovës do të thotë një hap mëtej për të shtrirë sovranitetin e Republikës Kosovës në të gjithë teritorin e vendit, veçanërisht në 4 komunat e veriut Kosovës.
Dhe ky është një lajm shumë i mirë. Unë nuk mendoj që Kosova dhe qeveria saj, institucionet saj, presidenti i Republikës do të pranojnë opsione serbe të cilat spekulojnë, qoftë edhe spekulojnë për sovranitet serb në Kosovë. Al profesor, faleminderit shumë për kohën që ke gjetë lidhësh drejt për drejt me ne. Do të vazhdojmë tutje, shikues të nderuar, me rrjedhën e edicionit, do të flasim tani për Asamblejnë Parlamentare të NATO-s, aty ku Kosova ka avancuar statusin e saj. Në përvjetorin e fillimit të bombardimeve të NATO-s për ta çliruar Kosovën nga Alianca Veriatlantike, erdhi edhe një lajm i mirë për vendin tonë. Komisioni i përhershëm drejtues i Asamblesë Parlamentare të NATO-s të dielën mori vendim që Kosova nga vëzhgues parlamentar të avancojë në statusin e shtetit anëtar të asociuar. Këtë vendim e kanë mirëpritur në ministrinë që ka në mandat ushtrinë, përderisa theksojnë se kanë punuar vazhdimisht për avancimin e pozitës përpara antarësimit përfundimtar. Me ngritjen e nivelit të përfaqësimit të Kosovës në Asamblinë e NATO-s, ne do të kemi zgjerim të delegacionit, pjesëmarrje në aktivitetet e komiteteve dhe nën komiteteve, seancat plenare, si dhe përfshirje më të madhe në vendimet e Asamblisë me të drejtën edhe për adresimin e amandamenteve dhe komenteve për çdo proces dhe dokument që trajtohet nga Asambleja. Vendim të një peshëje të madhe për Kosovën e vlerëson këtë hap ish koloneli Afrim Veseli, teksa thot se përmes ti po dërgohet edhe një mesazh diku. Kjo është udhërat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për forcat e sigurisë të Kosovës dhe për Kosovën. Pra ne vetë duhet të kthehemi punës te tema sovranitetin që çdo herë po flasim, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë ato që janë duke kujdesur vazhdimisht, është edhe një mesazh i qartë. Edhe për Serbinë, edhe për disa çështje të tjera nga që po frigohet që mos paracenos sovraniteti i Republikës së Vend. Për ish kolonelin Hysein Gecaj, kjo është një përpjekje e ndërkombëtarëve që rajonin e Ballkanit Perëndimor të integrojë sa më parë në strukturat euroatlantike. Asociimi në Kuvendin Parlamentar të NATO-s është një hap drejt një integrimi më të thellë, më të drejtë për drejtë të Kosovës në aspektin politik dhe të asistencës politike. Atë në atë asamble të gjitha ta që apo ato shtete që marrin pjesë këmbejnë informacionet e tyre politike. Sesioni pranverori i asamblesë ku tashmë Kosova do të marrë pjesë si shtetantar i asociuar do të mbahet më 27 maj në Sofia. Kosova, fillimisht para antarësimit të plotë të NATO, është duke insistuar në pranimin në kuadër të programit të partneritetit për paqe, program bashkëpunimi i krijuar nga vitin 1994. Radha është për intervjistën në studio dhe të flasë me Laj Ibrahima, ishtë lëvëtari ushtrisë lejmëtare të Kosovës, një prej problem të shtuar të Tukajgjinit, me të të diskutojmë për intervenimin e NATO-s dhe epopejnë e Tukajgjinit në betejen e 24 mars dhe atës e qëfar pasoj me pasë. Zë Ibrahima, i mirë së vjenë. Mirë së vjenë. Është një përvjetor interesant, por duhet ju pyes në një perspektivë më të gjatë. E kishit imaginuar ndonjëherë në kohë lufte që 25 vjet pas, Kosova do të avancante në Asamblejnë Parlamentare të NATO-s, tash si shtetë? Realisht si ri, ndoshta me detaje jo, po mos më pa besu edhe nuk ishim fut në luft, do të thotë ka qenë një besim, ka qenë një orientim pro forca përëndimore dhe jo në afate kohore, me thonë si në këtë vit ose në atë vit, po shprej sa ka qenë. Pra gjithmonë e keni pasur si synim, sepse këtë pyetje gjithë kur ja bëj ushtarëve të rrugës të lindëtarëve të Kosovës, thonë se ëndër fillestare kanë pasur bashkimin me Shqipërinë. Po, në fakt, Shqipëria së do është pjesë e NATO-s, nëse Kosova rrinë më bua antarë e NATO-s, po bëhet një lejë bashkimi, nëse Kosova bëhet pjesë e bashkimit e Evropian, pra është një bashkim kombëtar, gradual, jo në atë formën, do është që kanë mendu luftëtarët në atë kohë, po një integrim po bëhet. Edhe, do të pyesë, Zëbrahima, pra në kohë lufte, bombardimet e NATO-s u mirë pritën, sigurisht. Si i kujtoni ato momente, pra 24 mars, duhet ju pyes për 24 mars, data 24 mars, pra për betejën epopejën e Tukajgjinit që filloi me 24 mars dhe bombardimet e NATO-s që filluan me 24 mars. Po e nis me bombardimet e NATO-s, si kujtoni në Tukajgjin atko? Po, në fakt, 24 mars e natën 9, njësit e ushtrisë lejmëtare të Kosovës kishin bën një organizim për të festu një vjetorin e fillimit të luftës së lavdishme në Gllogjan dhe atë në Prekaz. Dhe në atë mbrëmje,
spekuloi, pritej, po jo datet e fiksume që do të ndodhin bombardimet e NATO-s. Datë natë, gjatë natës vetëm fillon bombardime, dhe ishte një gëzim i paparashikueshëm edhe për pjesëtarët e ushtrisë qendrore të Kosovës, luftarët, por edhe për popullatën që ishte e strehuar në zonat e luftës, ku shumë djem kanë rënë mbrojtje të popullatës, të cilët në fakt ishin edhe pa kulën mbi kokën, në kushte mizerie ashtu ftoft, do të thotë ka qenë një gëzim i paparashikueshëm. Dhe nisën pra gjatë natës apo jo atë natë? Ju kujtohet ku ishin goditjet e para Azizi Ibrahimaj? Në fakt ato që akum vrejtu në, në kem qenë në fshatin Jablaniz dhe rrët mbromja është godit ura Rakovinës, muaj me gabu orën, për rrët orës 24 mund këtë qetë, ura Rakovinës është godit nga Kosovë. Po, në rruga magistrale Aklin Gjakov, ura Rakovinës, edhe për disa vite ka qëndru prishnë ashtu dhe i moni me anë ato ura që kënë bëhë bypass që kërën të në drejtin të Prishtinës. Ishin të rëndësishme goditjet e këtyre caqeve edhe për ushtrinë shlimtare të Kosovës për të avancuar pra në teren? Po, këto ka thonë edhe atëherë zadanësi i NATO-s, Gjemishria ka thonë se forcët e këmsërisë për NATO njën ushtrinë shlimtare të Kosovës. Ata bënë një punë nga ojrin, ndërsa një punë të mirë bënë një njësit e ushtrinë shlimtare në teren, këmsëria. Dhe si koordinoheshit, pra, sepse kishte edhe koordinim, pra, Zotë Ibrahimaj, kemi dëgjuar pra edhe Zotë Aradinaj, Ramush Aradinaj, që fliste në për rëfimet të ndryshme, që kishte një varë koordinimi me NATO. Po, saktë, njësitë, UÇK kishte njësitë vërguse të cilat në teren mblidhnin informacione se ku janë të pozicionuara forcat serbe, mblidhnin pozicionimet e sakta, ndërgonin në komandat të zonës dhe komandantët të zonës i përqenin në shtabin e NATO-s dhe pothuaj se atë natë ndodhte maksimum 24 orë më godit dhe një herë rastësia ko ishi des, muj me gabu, po ishin të ju kalu dhe po një zhurma e aeroplanëve të NATO-s, po komandanti Ramush Aradinaj i kishte dhënë informacione dhe po thëtë prit një 5 minuta dhe të goditët këtë cakë. Ishte në Dugazhin dhe ndoshta jo 5 minuta, ma pak se 5 minuta ndodhi. Dhe për cilin cak ishte fjalla? Në magistralën e Deçanë Gjakov. Do të thotë, kështu që ka pas një koordinim të mirë, ka pas një, do të thotë, prej komandantëve të zonës. Në gjitha një zonat kanë provu me ndërtu njësi vëzhguse të cilat kanë vëzhbo në një vëzhgjim dhe përcaktimin distancat ku jenë të vendosur forcat serbe dhe i kanë ndërgu në komanda e ka përqenë në shtabin në NATO-s. Dhe sa e fështirë ishin këto njësi vëzhguse? Sa e kishin të fështirë pra punën në atë kohë për të kryer misionet e tyre? Sepse ishte luftë, pra, si doma. Po, ju aldet, por me vërtetu se të gjitha urat, udhët, objektet të mdoja ishin të shënura në hartët që i përdojnë u shtritë, do të të nuk ishte zërë përcaktimi i vendodhjo, do të të ishte ndoshta vështirë mu afru diri të aje pjesa që me po më sykujnë të vendosër, po se u ekspozeshin u shtarë dhe ka pas raste që edhe kanë shkëmbi zjarë dhe fatmjësisht edhe kanë nuk në dëmtu forcat tonë, në tërhek po dëmtime, po përdoj se 90% të gjitha kanë qenë efektive. Dhe kontributi i ushtrisë shlimtare pra ishte shënimi, ishte identifikimi se ku janë? Po. Pastaj edhe kur goditëshin, ata ishin të traumatizuar, hupshin, të ruan dhe fillonin të tërhishin, pastaj ndodhëshin kundërsulmet e ushtrisë shlimtare. Ju ndihmonin pra për të avancuar në teren gjithësësi? Po, absolut po. Dhe, Zotë Ibrahimaj, duhet ju pyes pak për një datë më herët, një vit më herët, pra 24 marsin e 98-ës. Si nisi ajo që sot njët, pra si epopeja e Tukajgjinit? Po, fillimisht ndodhi lufta e lavdishme e ushtrisë shlimtare e udhëhequr nga komandanti Ademi Jashari në Prekaz, si shenjet betejës së Prekazit, ku familja Jasharaj luftoi heroikisht duke rrotë të gjithë në vijën e frontit, ashtu sepse shtëpitë e tyre ishin vijat e frontit, duke filluar edhe nga shtëpia e Hamet e Sal Jasharit që janë në fillim dhe po të gjithë Jasharit i tërë Prekazit ishin të involvuar në luft, në luftimet direkt dhe të rënë. Ne pas humbjeve që patëm në Prekaz, ushtria shlimtare nxori disa mësime,
ndoshta për ata që nuk kanë pas mundësi ose nuk kanë pas kontakt me familjen e ademit, tash të fatmirësisht ka të gjallë, është luli, është bashkimi. Ademi Ashari e kom dëgjuar me vesh të mi, akon i përgatitur për një gjë të tillë, domethënë ka qenë vendimi tina e i Hamzës. E keni dëgjuar me vesh e, po, e juaj ku? Nuk e, nuk e lëshoj. Janë rrëfime interesante këtu. Nuk e lëshoj kullën kurrë. Ku e takuat ju Ademi Ashari? Ne kem qenë në familjen e ademit, ka qenë në atë kohë bashkimi. Në kullën e ty në të Shabani Asharit. Sigurisht për që është e luftë shkuat atje? Absolut po, se misësi private s'kem pos, vetëm për rrethon e luftë. Po Ademi ka qenë edhe, kjo vërtetën edhe sulmi i parë në janar në Ramazan që ndodhi atëherë, që i paten sulmung para iftarit, para syfyrit, familjen e Ademit, që edhe atëherë nuk e kalshu, do të të ma pak se ti më... Në ka ishë Ibrahimaj të Jashart në atë kohë? Në atë kohë kom qenë, ka qenë Sulimo Selimi, ka qenë muaj krasnishi, do të të mund të gaboj, po më duket edhe Regjep Selimi. Dhe çfarë tha Ademi Ashari fillimisht për ta mbyllur këtë për dalë te Glloxhani më pas? Ishte vendim definitiv, nuk lëshohen kullat, nuk lëshohet për kaze. Ka pas edhe tentativa edhe prej Prishtine me bindë prej prezve politik me bin Ademin më largu, por vendimi ti ka qenë të shëndroj në familje, bashkë me familjen, dhe ajo u dashmu edhe me vepër, sepse në shumë vene e jenë vra njëzit, po luftu. Ata kanë luftu i madhe i vogël, burë, gru, të gjithë, të gjithë. Dhe që ti këthejemi Glloxhanit, si ndodhi Glloxhani, pra në pas? Pastaj, në një ku, po thuj se të gjithë kanë pritë që do të goditët njëti fshati Jablanis, fshati jem, po ndodhi që forca serbe u drejtuan në Glloxhan, në familjen Haradinaj, po thuj se i njëti skenar sukurisht në familjen Jashari, një rrëthim i hekur të ndaj familjes, fillimisht Osulmu Dauti, i cili ka rezistu dhe nuk o dërzu, familja prej kullës ju kanë përgjigjë forca serbe me zjarë dhe në mbrojtje të Dautit, o tërhek Dauti, po atë ditë është... Pra betejë ka nisë në fshat? Po, në fshat, aty ndoshta një distancë rreth 200 metra prej hymis së kullës së Haradinajve, 200-300 metra. Bashkë me Dautin ka qenë Rasim Selmona, i cili është Kindapu, dhe ka përjetu të merët e burgje të Serbisë deri në mas luftë, kur ka ndodhë amnistia atërë. Në të tëtë, Dauti të rarku prej pritës që këshin bo forse serbe dhe ju ka bashkën që i të Ramushi, Shkëzenit, Ilmiut në luftime. Forcët serbe duke pasur humbja aty në atë betejë, fillojnë një tërheqje, po jo të rrethin e lartë, rrethin e parë dhe lypin për forcime. Ato në ato momente Ramushi shfrytëzon Rosin dhe ju thot familjes mu largu, ato të janë largu familja me fëmijë dhe i ndo në tri grupe, Ilmiu, me Memen, Shkëzeni, e bie aty. Po, me Remja. Dauti me një grup në Veri, pastaj e kanë qenë familja Rasim Haradini që i cili bashkë me Gjallë Bujarin, një luftari zoti dhe një bashkë fshatari jemi që ka qenë një pashë i Haradinve, ka rastis, ka qenë musafir aty, kujtim Zeneli, i ndonë në 4 grupe dhe i në shmëndonë në 4 kullat e ndryshme në Glloxhanë. Ardhja përforcime o serbe, e ju ka dollë jashtë të skenore që ata kanë mendu që për lokalizujmë një një shtepi dhe atë shtepi rënujmë bashkë me njerëzit dhe luftimet kanë mendu gjatë gjithë ditës, o luftu me kemësëri edhe me bomba dorë për dritara, do të tëtë. Sot që ka herën ka rastis muri edhe nuk kanë pas siguri se mos është ndonjoni për këtyne, do të me zveti, mos shkula jeti ma pak se në metrë, vetë muri, sa është distonzë, sa është muri, mos shkula jeti, do të edhe në ato e luftime është plagos Ramushi, një plagë të ronë, që ka pas edhe në dorë, po edhe në kofsh, ka qëndru ashtu, po thuj se tonë ditën, deri në mbrëmje. Në komunikim që kem pasë, njëftimin që kem morë, në kem mendu që forësët që njësë në dreshtim të Jablanicës. Në Jablanicë ka qenë sa po ardhën Gjelal Hajda Toni të shëhero, një gjallë me përvojnë një oficer
me përvojë në zërë të që ta kënë qartë shikusit, sa është distanca mes Glogjani dhe Jablanicës? Orientimisht një orë e gjysë 2 në kombë, në kushtet të atë hershme, rrëth 2 orë, një orë e gjysë 2 orë. Dhe Gjellel Hojda ishte prej oficerë më ma përvojë ashtu të na, ta unë ta po zgjedi një pjesë të ushtarëve më të mirë, po shkoj për forcë më atje, kurse ju një pjesë më ndaj gjenike dhe shmërije se pritet musulmu edhe Jablanica. Ma gjenë jep një njëri që edhe në rrugën mirë, ishte dhondër i Haradina, i Verasim Haradinit, më zënelis që e kishte djolin atje, ishte ushtarë, ishte i shlenitarë të Kosovës, tha unë ta edhe shkoj sa se di rrugën, ta po kom edhe dyher obligim se i kom meqë, se kom djallin, ashtu. Unë nesën nuk kanë mujtë me hi, sepse ka qenë rrethja ashtu i fort. Ne Jablanic nuk poti ndonjë tentativë për të futur, po pastaj ne jemi kujdes me siguru trajtimin mjekësor për Ramushin, për Ramushradinën, nësë kur tërheket. Dhe si ndodhi pra tërhekja më pas, sepse ishte një betej gjithditore, deri sa nga Ersira pra filloj edhe tërheqja. Po, me fillimin e Ersirës, forcës serbe jenë tërhek. Dhe të jenë tërhek nga Glogjani, me humbit që kanë pos, edhe në njerëz dhe në teknik, të nesëmën prapë kanë shku në fshatë dhe jenë gjithë bregit rukës armë të gjujtënë, të humbëra, uniformat të gjakosura, jenë grumë mbledhë, dhe më thonë kanë gjithë Kalashnikov, fshatartë në përgullëgjanë, dhe më thonë të forcat që jenë vrohat ditë, jenë tërhek në mbromi dhe në të kohë jenë tërhek edhe Ramushi i Plagosur, bashkë me bujarin me të tjeret. Unë fillimisht të gjitha një vajzë teknik medicinal që ishte Shqipe Nimoni e afërme e Fadil Nimoni që uvronë në luftën në Macedonisë, ka qenë një luftari i Zoti, edhe atërë i rekrutum në UQK. Ajo erdi, ndërko kem siguru edhe ka orë doktor Fadil Beka nga zona Dranicës, për mi bo një trajtim ashtu. Më thonë, të nesërmen Dauti bashkë me Shkëtzenin me bujarin kanë hinë në Glogjan. Atërë... Dhe ku qëndraj Ramush Haradina në atë ko? Ku e dërguat? 2-3 ditë ka qëndru në shtepin time. Një planicë? Po, në shtepin time me trajtim të atyre mjekve. Dhe ka vazhdu ashtu gjatë gjithë luftës. Dauti, bujari, Shkëtzeni kanë shku, kanë hinë në Glogjan. Është pasë është vro Gazmendi. Na kishën dëgjime, po jo fizikisht, jenë të rekë trupat e Gazmendit dhe Agronit, pas ta jo gjithë edhe trupi Him Haradinaj, të cilëtinë barros me ndërimi ushtarake, dhe definitivisht me 29 mars o formu shtabin në Glogjan, dhe forcët serbe nuk kanë mujtë ma me hymë në Glogjan. Dhe të t'ju pësë, Zebrahim e Vrat, cila është rëndësia e kësaj beteje për atë që farë ndodhi pas, sepse duke i sikur të kishtë e rëm pak morari pas asaj që farë ndodhi në prekaz? Po, si që din pjesa ma e vjetër që mbojnë men, me 5-6-8 mars, populata edhe në Prishtinë edhe në qëta qytetet të qunë në përkrojët e luftës dhe Dranicës, një bukë për Dranicën, ato protesta, burra, grathmi, të gjithë. Po, në kështu ishte një farë frike se lufta mund të humbet. Po të ishte të gjithë ushtarë që ishin të mobilizuar, që kishin armë, bindin e kishin të kundërtu. Ajo u dëshmu me 24 mars, me fiturën me 24 mars, dhe pastaj ka qenë problem me siguru armë, sa kërkesa ka posë, sa regrut të ri ka posë prej onëmonë Kosovës, do më thonë ka qenë problem furnizimi me armë, me teknikë, sepse kushtët që ishin atërë minimum ishin dikun 30 orë për shku në Shqipni dhe 30 më këthy në komë, me një nga keshë si lërë variant të 25 dhe në 40 kg peshë në shpinë, me pru teknikë për një ushtarë në Kosovë. Dhe, do të pjesë, Zebrahim, pra, sepse lufta me pas vazhdoj. Mirë, po, është interesante si erdhi deri aty. Shtëpia juaj ishte një varstrehe e UQK-s në atë kohë. Si mban mend ishtë krerët e UQK-s? Shtëpia ime kulla familjes ishte një varloj strehe deri ndoshta më 24 mars. Pas taj të gjitha shtëpit e dugazhinit u bonë strehe. Pra ndaj ju pyta për me herët? Të gjitha shtëpit
e Dugazhinit kanë qenë kazerma. Nuk ka pas shtëpi, nuk ka pas familje, që nuk ka pas një djalë të mobilizuar në ushtrinë e shlirtarë të Kosovës. Po në Jablanicë në Kull kanë qëndru pothuajse të gjithë krajtorë që kanë gjallë, por edhe shumë figura eminente që kanë pas role përgjegjësie gjatë luftës, po janë vrarë, ku pas do të thonë në Kull pas Ademi Hamza nuk kanë qenë asnjëherë. Do të thonë Ademi dhe Hamza. Sa jetë mos jashari kanë qenë, Rasim Kishina është hero, ka qenë, Femi Ladroci ka qenë, Ilaz Kodra ka qenë, po flasë prej të Drënicës, Zahir Pajaziti ka qenë. Po thuj se të gjithë njerëzi që kanë bërë përgjësi në etapat të ndryshme, po që jenë vrazë atë luftës, kanë qenë në Jablanicë, në Kullën tonë, po edhe të bashkëtarët e tjera. Dhe, do të gjithë edhe për këta që janë në Hagë, ishin edhe këta pjesë e ati organizimi, përse i kujtoni Faqin, Veselin, Selimin dhe Krasniqin? Po, të gjithë kanë qenë në etapa në kohë të ndryshme, kanë qenë në Jablanicë, gjatë udhëtimi të ndryshme, ose kur kanë shku për Shqipëri, ose kanë këthy për Shqipëri, të çfarë lloj organizimi që kanë ndonë në kohë të zonëve, me zonëve kanë qenë ku, pas ku, të gjithë, jo njëri, po të gjithë. Dhe, sa ishte vështirë, Zebrahimaj, mobilizimin e atë kohë, pra që t'ju tregoje njerëzve se duhet luftohet. Po, deri në luftën e lavdishme të familjes Jashori dhe të familjes Haradinaj, po thuj se të gjitha bindet kanë qenë njerëz që kanë qenë shukt për kohë të gjatë ose që kanë qenë familjarë. Sepse duhet një besime, dhjetë shumë herë kanë fillu grupacione me luftu kundër Serbisë, po jenë dekonspiru. Dhe të të në kësoj radhë, ushtria e shlirtarë e Kosovës ka punu ndoshta me një ilegalitet më të thellë, me një farë shtrëngimi ashtu më të thellë të besimi. Për ata, për shemu, këmë qenë me gjithë familjartë, e s'ka pas di kush i pa një ashëm. Një pjesë e njëzve thujnë, në luft kërkush me mujtë i hek familjen, po jemi mbledhë në luft, me shti familjen luft. Për ata kanë qenë Haradinajt komplet, për ata kanë qenë Jashorajt komplet, pjesë të mëdhe, sepse o kon problem me i besu dikujna. Dhe, Zebrahimaj, s'kam se zdi mos ju pyes në fund, për novkat e luftës. Kush i lënë të novkat e luftës dhe cilat janë novkat më interesante që kanë ekzistuar në luftë? Po, mu më ka rastis shumisën me lënënë, po arsyja ka qenë se ose kanë qenë grupe duke shku për Shqipni, ose duke u këthy. Aty kështë e ushtarë, edhe ku pas kohënë nuk e dija nëse ti ke ardhë, sot të unë në luftë, ku i ki familjen. Edhe më duke një barë rëndë me dalë fjala se u di konspiru, u di kush prej shpis time, atër ashtu vendosnim në hajgore, pak ashtu ty bo, dikujna, do të të kadri veselit, do të të unë ja këmë lonë këti... Luli, do në kadri veselit, ja këmë lonë nuk në luli. Luli, Bekim Haqivët kamishri, sepse pinë të cigaren, kamish, ashtu, kur ka orë Shukri Buja, gazetari, Emrush Gjemolit, kompjuteri, plët njerëz, ashtu, adin vetëm, se, po, njerëz dhe tojnë, që kanë pas mu frigu, ti që jenë luft nuk frigu është për vete, po frigu është për ata ku i kitë të tjertë. Në tëtë, nuk ka pas diçka për më shef, pseudonimet, po, dhe tëtë vetëm, se familjet kanë jetu ndoshta në zonët të ndryshme. Ashtë që është i kodi, pra? Po, me fillimin e luftës frontale, Moskë, po s'kam shef. Po, pas ta e mësu njës në tirë në një pseudonim dhe ka vazhdu, për shemull, Kadri Veseli në kanë tirë në shokët edhe në 2005 në Lullë, së mësu, ose atë tjetër në ashtu, do tëtë, po në kobo se ka dhe në 2005 në më shef diçka. I ka vend nga luftë? Po, po atë shprehi. Zebrahimaj, të falenderoj shumë për këtë kafe minuta, shumë faleminderit. Nikosisht shpejtoj rasti më uru ditën e epopesë së gjithë luftëtarëve, bashkëluftëtarëve, edhe të Prekazit, edhe të Dugazhinit. Faleminderit shumë. Kënaqësi. Shkuzëruar, në fund të sillëm një kronikë që flet për ata të cilët janë në Hagë e një ish diplomat amerikan sot ka dëshmuar atë. Numër 141, paragraf 2. Sean Burns, 3 ditët e ardhshme, pa vullnetin e tij do t'i kaloj duke u përgjigjur në pyetje të prokurorëve e avokatëve për një prej periudhave më të rëndësishme të historisë së Kosovës.
I shefi i misionit të mbikëqyrës diplomatik të SBA-ve gjatë viteve 98-99, është ftuar të dëshmojë në procesin gjyqësor kundër ishkrerëve të UÇK-s, me disa prej të cilëve ishte takuar fizikisht disa herë gjatë asaj periudhe. Para se të ballafaqohej me një sër dokumente, shumë prej të cilave ishin marrë nga ZBS-ja gjatë bastisjes së kryer tek Jakup Kresniqi, prokuroria lexoi përmbledhjen për të, ku u vu theksi tek deklarata e tij se kishte vërejtur që liderët e UÇK-s përpiqeshin të fshihnin informacione kur bëhej fjalë për strukturën komanduese. Ai ka kujtuar edhe situata të ndryshme, siç ishte lirimi i 5 serbëve të moshuar që ishin ndaluar në Likoc. Jakup Kresniqi kishte pyetur atë, William Walkerin dhe David Mayerin, nëse duhet të liroheshin të njëjtit, dhe përgjigjja e tyre ishte pozitive, por kjo nuk ishte pëlqyer nga Samuel Ushaku, komandanti i atëhershëm i zonës së Drenicës. Më kujtohet vetë kur janë liruar këta 5 fshatarët e vjetër serb. Unë kam qenë i pranishëm vetë aty. Ishte e dukshme se kishte ca shkëmbime. Fjalë të shkëmbyera në mes zotri Lushtakut dhe zotri Krasniqit, edhe gjuha trupit. Ishte e qartë që ai nuk donte të lironte këta 5 veta. Ai është pyetur edhe për bisedën që kishte pasur me Gjergj Dedajn pas lirimit nga UÇK-ja, për çka ish diplomati amerikan, tha se Dedaj i kishte treguar se Sabit Gecë kishte rrahur disa prej të burgosurve, por se përgjegjës për këtë ishte thaqi. Gjithashtu ai është pyetur nga prokurorët e ZBS-s edhe për ndalimin e disa antarëve të LDK-s, derisa shtoi se ishin të interesuar për trajtimin e tyre në mbajtje. Ai ka folur edhe për ndikimet brenda shtabit të përgjithshëm të UÇK-s dhe synimet për riorganizim. Disa prej komandantëve të zonave në veçanti Remi që ishte komandanti zonës operative të Lapit dhe zotri Ramush Radinaj nga zona Dugazhini, pra komandanti zonës operative të Dugazhinit. Ata të dy shprehimisht na kishin thënë që ishin kundër këtij riorganizimi dhe ishin kundër që të ishin të varur apo nën varësinë e shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, që u organizua diku nga fundi verës. Ata kishin këtë qëndrim dhe ishin kundër se kishin fuqinë që të rezistonin. Seanca, megjithëse ka qenë në shumicën e kohës e hapur, në disa raste në pyetjet e avokatëve mbrojtës, është mbyllur për publikun, derisa dëshminë e tij Burns do ta vazhdojë edhe në ditët në vazhdim. Kaç kishëm për sot, shikues të nderuar. Lajmet qendrore ndonjë 30 deri atë fundit tuaj gjeni pikom. Bashkimi nesër. Tuaja kanë humbur shkëlqimin e tyre magjik? Pervol i rinovon ato për vetëm 10 larje. Ere? Jo, e larme Pervol. Por jeto lehtësin dhe fleksibilitetin e SM Branda VR.